këtë veshje, shkon në një klub të natës. Engjëllusha Salihu është njëra nga këngëtarët e reja në skenën muzikore. Karriera e saj nisi si solo këngëtare, mirë po më vonë ju bashkuan në nësësaj shyhrite vehlulit. Tani, të dyja funksionojnë si dyshe dhe janë teftuara në shumë dasma e ahenze. Përveç jetës profesionale, Engji është e përfolur edhe për jetën e saj private. Ajo mundohet që gjërat personale t'i mbojë larg syrit të publikut. E ajo shpesh është aktive në rrjetet sociale, ku poston foto të ndryshme. Së fundmi, ajo është parë në një lokal, ku shihet e veshur me veshje sportive. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të rejat rreth showbizit.